Tani me që nga procedura u kaluan thelbt disa prej çështjeve që kemi sot shqyrtim, unë do të ta komunikoja në momentin që do ishte çështje renditës, çështje zgjedhjes avokatit popullit, e cila është përgjegjësia juaj në radhë parë opozitës që e sollët kuvendin me 11 kandidatura të mbështetura me firmat e deputetëve, a thua që opozita në kuvendin e Shqipërisë ka 308 deputet, sepse fakti që kemi 11 kandidatura nga 28 firma, turpi juaj që vini me 11 kandidatura, po çështja juaj, jemi njohur sot në mëngjes me i shkres nga ana e 12 e më shumë deputetve që është të requr mbështetja për një pjesë, edhe kjo është në përputhje me kushtetutën dhe me rregullorin, sepse deri në momentin e fundit për para votimit, nëse një deputet të rejqë mbështetjen, qoftë për një nismë ligjvënëse, apo për një kandidaturë mbështetëse, kjo ka vend dhe është zbatim të rregullorit. Nga ajo që kuptoj nga shërbimi i seancës, janë dy kandidatura që mbeten. Këto dy kandidatura, sa kohë që gëzojnë ende deri në momentin e fundit, mbështetjen me 28 firma, ato do të shkojnë për votim. Dhe me qenë se hytë në edhe junë, të lutem të mbaroj, shko, një gjë do të them, respekti për atë që fletë, unë s'flas kur ju, dhe do shkoj dhe atë. Dhe kjo është një çështje po që kam mbetur, ne i kemi parë me vëmendje, kemi dashur, duam shumë që të zgjidhim një avokat populli që sikur se ka emrin tjetë avokati poplit, por po ju a them qëndrimin ton, që ne nuk do ta mbështesim kandidaturën e zotit Ledio Brau, shumë e qartë se nuk mund të jetë avokati i gjitha çështjeve të Partisë Demokratike. Qofshin këto në KQZ, qofshin këto personale me të gjithë deputetët dhe për fat mirë gjeni një avokat që do të fitojë në çështje se me ne i ka humbur gjitha. Nuk mund të jetë avokati i Partisë Demokratike, avokati popullit. Ne duhet gjem avokat të popullit. Dhe për këtë arsye, dhe shumë arsye tjera që, sepse koha është e limituar, do t'ua them edhe më vonë, nuk do të votohet nga ana jonë zoti Ledio Bra. Ndërsa, ka dhe i kandidat tjetër, Altin Goxhaj, e kemi thënë, po ka firmën e Saliut, aty as merret konsiderat fare, nuk mund tjetë kushdo. Dhe mjafton firma e Saliut aty që ky lloj kandidaturët mos merret fare në konsiderat. Ky lloj kandidaturë. E këtij të dytit. Dhe për sa i përket shqetësimit tjetër që ngritet. Kuvendi në 30 vitet e fundit paktën ka një moment diskutimet, ka dhe një moment votimet. Nuk ka ndodhur kurrë që votimet të ndahen njërin fillim dhe tjetrin fund. Padyshim sekretariati duhet marrë gjitha masat që të jetë me kuti të ndryshme, me fletë të ndryshme, të vendosura në vende të ndryshme, siç ti keni ju me raqet. Dhe nuk ka ndodhur asnjëherë, në kuvendin e Shqipërisë që pikat të votohen veç e veç. Pastaj, kur të shkojmë tek ajo pjesë, merrni masat si ti doni ju dhe pastaj gënyhet këtu që lutem. Gënyhet këtu sepse e para është grupi parlamentar i Partisë Socialiste për këtë çështje ka komplet qëndrim tjetër nga ajo që thatë ju. Po, pra po. Ka komplet qëndrim tjetër për ajo që tha Klotilda Bushka, kryetarja jonë në Komision Ligjeve, është thelbi. Për ne, të treja kandidaturat janë të shkëlqyra. Sepse kanë kaluar për mes një procesi kushtetues, dhe ne vlerësojmë gjithë integritetin moral, institucional, profesional të treja kandidaturave, dhe natyrshëm që çdo deputet do të ketë mundësin dhe ka mundësin që të vlerësoj. Me gjitha të, ju jeni mësu që ja fusni gjithë jetës kotë, ja futët dhe sot kotë, po është puna juaj. Zoja kryetare, lutem kalojmë.